Përshëndetje, jemi përsëri në London Gjuhë Shqipe klasa e dytë dhe sot jemi në rubrikën përdorimi i drejtë i gjuhës. Tema për sot, ndarja e fjalëve në fund të rreshtit. Të shohim me vëmendje se për çfarë bëhet fjalë në këtë temë. Zbulojmë si janë ndarë fjalët në fund të rreshtit. Mund t'ju ketë ndodhur në librat tuaj, apo në tekstet të tjera që mund t'keni lexuar, që shpesh fjalët janë të ndara në fund të rreshtave, nuk përfundon fjala, por vazhdon në rreshtin tjetër. Pra, të zbulojmë në tekstin ton se si janë shkruar fjalët në fund të rreshtit. Iriqi i vogël gjeti një mollë të kuqe poshtë pemës dhe vuri mbi kuriz. Ai nxitoi të arrinte shokët të cilët po e thërisnin të shqetësuar. Sa do të gëzoheshin ata kur ta shihnin çfarë kishte marrë ai? I shohim pak me vëmendje fjalët se si janë ndarë. Kemi fjalën e parë, pe, mës. Kemi fjalën tjetër, shok, ët. Dhe fundit, kis, te. E shqiptova sakt? A ishte ndarë si duhet, si mendoni ju? Në rastin e parë, ne jemi mësuar që nga klasa e parë, që fjalët janë formuara nga rrokjet. Dhe fare mirë, ne dim t'i ndajmë fjalët në rrokje. Fjala pemës mund të ndahet pe, mës. Shqiptohet letësisht dhe është ndarë si duhet. Po fjala tjetër, shok, ët. A do t'ishte sakt kjo? Si mendoni ju? Unë them, jo. Kjo është një mënyrë e gabuar, për të ndarë këtë fjalë në fund të rreshtit, mënyra e duhur do të ishte shokët. Pra, mësuesja ka vepruar jo sakt në këtë rast. Shohim fjalën tjetër. Kishte. A ka kuptim? Jo. Përsëri dhe këtu kemi gabuar. Në këtë rast, ndarja e duhur do të ishte kishte. Ose kishte. Çfarë ndodh? Çfarë duhet të mbajmë mend? Ju kujtohet? Ne duhet të mbajmë mend që kur nuk ka vend në fund të rreshtit, fjalën e ndajmë në dy pjesë. Kujdes, në këtë rast nuk është të si të ndajmë fjalën në rrokje, por është të ndajmë fjalën në fund të rreshtit. Ku njëra pjesë e fjalës mbetet në rreshtin e mëparshëm dhe pjesa tjetër vazhdon në rreshtin pasardhës. Pra mbaje mend, fjala ndahet në dy pjesë në fund të rreshtit, jo më shumë. Ka disa rregulla se si ndahen fjalët në fund të rreshtit. Ne pam që nuk kishim bërë ndarjen e sakt në të gjitha rastet. Cilat janë këto rregulla? Do t'i diskutojmë sot së bashku dhe ju do t'i keni në vëmendje gjatë punës huaj. I shohim me radhë rregullat për ndarjen e fjalëve në fund të rreshtit, si të ndajmë sakt fjalët në fund të rreshtit. Rregulli i parë, që ju e keni dhe më të lehtë dhe mund ta zbatoni atë në çdo rast që ju nevojitet. Fjalët ndahen sipas rrokjeve. Kemi mësuar nga klasa e parë të ndajmë fjalët në rrokje, por kujdes, në këtë rast ndarja do të jetë në dy pjesë, por gjithmonë pa e ndarë rrokjen. Pra, shkronjat që formojnë një rrokje duhet të qëndrojnë në të njëjtën anë apo në të njëjtin rresht. Për shembull, di ta. De gët. Li bri. Li moni ose limo, ni. Tre, gimi, ose tre, gi, mi. Pra, kam bërndarjen si pas rokjeve, dhe në fjalë të cilat kanë më shumë se dy rokje, pas kemi dy mënyra për t'indarë. Nëse do t'kemi më shumë rokje, do t'kemi dhe më shumë mënyra për t'indarë. Por gjithmonë duke mbajtur parasysh, shkronjat që formojnë rokjen nuk duhet të ndahen. Vazhdojmë me rregullin tjetër. Bashkë tingëlloret v, gj, l, ñ, r, sh, f, gj, zh nuk ndahen asnjëherë.
kemi thënë që këto janë bashkëtingëllore të përbëra apo dyshe, formohen nga dy shkronja të tjera dhe nëse ne do t'i ndanim, atëherë nuk do të ishte më ajo shkronjë që ne duhet të lexojmë. E vum re në ushtrimin që bëmë më parë, në tekstin që mësuesja kishte ndarë fjalët në fund se si ndodhte me shkronjën sh kur ndahej. Nuk mund të lexohej më si një shkronjë, por lexohej në dy shkronja të ndryshme. Atëherë, ne s'mund të themi thas h, por do të themi tha sh. Ne s'mund të themi mol la, por do të ndanim mo la. Ne s'mund të themi djat hi, por dja thi. Pra, duhet kemi kujdes, mos I ndajmë shkronja dyshe. Kjo është mënyra e gabuar dhe këtu do të kishim mënyrën e duhur për të ndarë fjalët në fund të rreshtit. Rregulli tjetër, fjalët një rrokëshe nuk ndahen në fund të rreshtit. Pra, nëse do të kemi fjalë të cilat kanë vetëm një rrokje, cila ishte mënyra për të kuptuar rrokjen? Zanoret. Sa zanore ka një fjalë, aq rrokje ka ajo. Në këtë rast do të jemi të kujdesshëm. Ato fjalë të cilat kanë vetëm një zanore, apo ndryshe themi kanë vetëm një rrokje, nuk ndahen asnjëherë në fund të rreshtit. Unë kam zgjedhur disa fjalë për shembuj, por ju mund të gjeni plot fjalë të tjera një rrokshe, të cilat asnjëherë nuk duhet t'i ndani në fund. Lis, breg, det dhe jap. Në këtë rast kam vepruar gabim. Lis nuk ndahet, breg nuk ndahet, det nuk ndahet dhe jap nuk ndahet. Këto duhet të shkruhen gjithmonë në të njëjtin rresht. Vazhdojmë. Pra, kjo ishte një mënyrë e gabuar. Në rastet ju do t'ju bjeri nevoja të ndani këto fjalë në fund të rreshtit, jo, nuk duhet ta bëni. Shohim rregullin tjetër. Nuk lihet asnjëherë një shkronje vetme në fund të rreshtit. Në rastin më parë ne tham fjalët një rrokshe dhe këtu na mbetesh nga një shkronjë. Por në këtë rast mund të ndodhë që fjalët jo vetëm të jenë një rrokshe, por mund të jenë edhe dy rrokshe apo më shumë. Dhe ju kur shihni që nuk ju del vendi, lini një shkronjë më vete. Kjo nuk duhet të ndodhë, është një mënyrë e gabuar. Pra asnjëherë ne nuk duhet të lëmë një shkronjë të vetme, as në fund të rreshtit dhe as të kalojmë në rreshtin tjetër një shkronjë të vetme. Pra la u. Fjala lau ka dy rrokje. Por nuk vlen rregulli I parë për ndarjen sipas rrokjeve, pasi në këtë rast rrokja është vetëm një zanore. Apo është një shkronjë. Kështu që nuk do të ishte e saktë të ndanim në këtë mënyrë. La u. E ra. Shko I. S yri. Edhe këtu kemi prishur rrokjen, që do të thotë ne kemi prishur rregullin e parë. U ë un ë. Të gjitha këto ndarje që kemi bërë në fillim janë të gabuara. Nuk duhet të jenë në atë formë. Lau shkruhet së bashku dhe nuk ndahet as në fillim dhe as në fund. Era, e njëjta gjë, do ta shkruajmë të gjithë së bashku pa e ndarë. Shkoj po ashtu, fjalën syri mund ta ndajmë sipas rrokjeve dhe rregullit të parë, sy, ri dhe fjalën un përsëri ne nuk e ndajmë në fund të rreshtit. Duke patur në vëmendje këto rregulla për ndarjen e fjalëve në fund të rreshtit, ne vazhdojmë të punojmë disa ushtrime në mënyrë që ti mbaj mend më mirë. Në klasat më të larta, ju do të mësoni dhe rregullat të tjera për ndarjen si duhet të fjalëve në fund të rreshtit. Për këtë klas, do të mjaftohemi me këto rregulla që janë dhe rregullat më të përdorshme në shkrimin që ju bëni zakonisht. Shohim me kujdes ushtrimin e parë. Gjithmonë kemi thënë, duhet jemi të vëmendshëm në leximin e kërkesës. Së pari duhet ta kuptojmë atë dhe më pas ta zbatojmë. Ndaj fjalët në rrokje si duhet në fund të rreshtit. Tani këtu mësuesja ka zgjedhur disa fjalë ku vlen ai rregulli I parë, të ndajmë fjalën në fund të rreshtit sipas rrokjeve. Jo pa qëllim, ky ushtrim është bërë sipas atij rregulli, që ju të mbani mend se si ndahen këto fjalë. Buka do të ndahej
bu ka. Pemë do të ndahej pe më. Shkumës do të ndahej shku mës. Breshka do të ndahej bresh ka. Kujdes. Ndarja pra është gjithmonë sipas rrokjeve. Dhe në fjalë të tjera të ngjashme veproni po në këtë mënyrë. Shohim ushtrimin e radhës. Ndaj në disa mënyra fjalët në fund të rreshtit. Që në fillim ju thash, fjalët mund të jenë një rrokshe, dy rrokshe apo dhe më shumë. Në rast se do të kishim dy rrokshe ka, janë mënyra që ne i përmendëm më lart. Por në rast se do të kishim më shumë se dy rrokje, atëherë do të përdorim mënyrë edhe mënyrë tjetër për t'i ndarë. I shohim me radhë. Kam zgjedhur fjalën peshkatar. Si do ta ndaja? Peshkatar ose peshkatar. Pra, përsëri kam respektuar rrokjet, thjesht kam zhvendosur një rrokje një herë në njërën anë dhe një herë në anën tjetër. Vazhdojmë. Fjala përrallë. Si do të ndahej? Mund të ndahej përrallë, duke lënë vetëm një rrokjen e parë në pjesën e parë dhe dy rrokjet e tjera në pjesën e dytë. Ose bëjmë të kundërtën përrallë. Pra, veçoj ndaj rrokjen e fundit. Në rast se do të kisha një fjalë më të gjatë dhe në këtë rast kam zgjedhur televizori, ku e kemi me 5 rrokje. Atëherë, shohim të gjitha mënyrat se si mund të ndajmë fjalën televizori në fund të rreshtit. Me kujdes, shohim mënyrën e parë. Televizori. Pra kam veçuar rrokjen e fundit. Mënyra tjetër, televizori. Kam kaluar, pra, dy rrokjet. Vazhdojmë. Televizori. Në këtë rast, kam bajtur dy rrokje në pjesën e parë, tre rrokje në pjesën e dytë. Dhe e fundit, televizori. Pra, kam bajtur rrokjen e parë dhe kam kaluar në pjesën tjetër rrokjet e tjera. Ju mund të provoni dhe vetë për të bërë ushtrime të ngjashme me fjalë të ndryshme. Shohim ushtrimin e radhës. E sakt apo e gabuar? Për fjalët të cilat janë ndarë sakt, vendosim tik dhe për fjalët e ndara. Jo në mënyrën e duhur kemi vendosur një kryq. I shohim fjalët me kujdes. Ti mo ni. Ndarja, ti mo ni. Si mendoni? Është ndarë sakt? Cili rregull është ndjekur në këtë rast? Besoj, edhe ju e keni zbuluar që kjo fjalë është ndarë si duhet. Është zbatuar rregulli ndarjes sipas rrokjeve. Shohim fjalën tjetër. Shkol la. A është kjo mënyra e duhur? Si mendoni ju? Atëherë, besoj dhe ju e keni zbuluar që kjo është gabim. Ne nuk mund të ndajmë shkronjat dyshe apo bashkëtingëllore e përbëra. Në rast se do të ndanim, fjala nuk do të lexohej më si duhet. Vazhdojmë, kemi fjalën tjetër, ura. Po këtu ku qëndron gabimi? Si mendoni? Një rregull tjetër i ndarjes së fjalëve në fund të rreshtit ishte nuk lëm asnjëherë një shkronjë të vetme. As në fund të rreshtit, as ta kalojmë në fillim të rreshtit. Pra në këtë rast, pikërisht është shkelur ky rregull dhe fjala ura është ndarë në mënyrën e gabuar në fund të rreshtit. Macja është ndarë mac, ja. Si mendoni? Është ndarë sakt apo gabim? Themi e kemi ndarë si duhet. Edhe këtu kemi zbatuar të njëjtin rregull, ndarjen sipas rrokjeve. Nuk do të ishte e gabuar edhe nëse do ta kishim macja. Pra, në këto raste nuk do të ishte e gabuar, sepse ndarjen në rrokje ne mund ta bënim edhe në formën që mësuesja e ka shkruar aty, macja, edhe në formën tjetër, macja. Vazhdojmë. Pëllumbi është ndarë pëllumbi. Po këtu i kam ndjekur rregullat? Sigurisht që po. Kam zbatuar rregullin e ndarjes sipas rrokjeve. Vazhdojmë, kemi fjala e radhës është flamuri e ndarë në këtë formë. Flam, uri. A do të ishte e sakt? Besoj e gjetët që është e gabuar.
Ku është gabimi? Kemi prishur rrokjen. Dhe rregulli i parë ishte t'i ndajmë sipas rrokjeve. Kështu që themi është ndarje e gabuar sepse rrokja nuk është ashtu si duhet. Fjala flas. Po këtu, si kemi vepruar? Edhe në këtë rast, ndarja është e gabuar. Si është ndarja e gabuar? Pse është gabim? E para tham, nuk lëm një shkroj në fund të reshtit apo në fillim të reshtit. Rregulli tjetër ishte, fjalët një rrokëshe nuk ndahen. Dhe pikërisht fjala flas është një rrokëshe, ajo nuk ndahet në fund të reshtit. Dhe fjala e fundit, shkëmbi, që është ndarë sakt, dhe në këtë rast, ne kemi ndjekur rregullin e ndarjes sipas rrokjeve. Si mund të ndreqnim gabimet që mësuesja ka vendosur në këtë ushtrim. Atëherë, si do të ishte? Fjala ura, thamë është një fjalë që nuk mund të lëm një shkronjë të vetme as në fund të reshtit dhe as në fillim të reshtit. Pra, nuk do të ndahej. Fjala shkolla do të ndahej në këtë formë. Shkolla. Pra, ne nuk ndajmë bashkëtingëlloret e përbëra apo dyshe. Fjalën flas, përsëri ne do ta shkruanim të vetme së bashku sepse është fjalë një rrokëshe. Ajo nuk duhet të ndahet në fund të reshtit. Fjalën flamuri ne do ta ndanim flamuri. Ka një mënyrë tjetër, sigurisht. Ju mund ta gjeni që mënyra tjetër do të ishte flamuri. Pra, ose vendosim të ndajmë një rrokje në fillim dhe të lëmë dy rrokje më pas, ose të kundërtën. Besoj, këto këshilla do t'ju vlejnë për të plotësuar dhe ju ushtrimin e radhës, vendos fjalët në vendin e duhur. Kam zgjedhur një ushtrim që besoj është edhe në formën e një loje. Kam vendosur dy shporta në tabelën time. Me secilën prej tyre nga një rregull. Fjalë që nuk ndahen në fund të reshtit. Pra në shportën e parë duhet të vendos fjalë që nuk ndahen në fund të reshtit. Dhe në shportën tjetër janë fjalë që ndahen në fund të reshtit. Grupin e fjalëve që un kam përzgjedhur e kam shënuar këtu në mes. Të njëjtën gjë ju mund të bëni me fjalë të tjera, mund të shtoni fjalë sa të dëshironi. Mund të zbuloni se cilat prej tyre ndahen në fund të reshtit dhe cilat nuk ndahen në fund të reshtit. I shohim me vëmendje dhe me radhë fjalët tona. Kemi fjalën e parë mali. Si mendoni, do të ndahej në cilën shport do të vendosej ajo? Në shportën ku nuk ndahen në fund të reshtit apo në atë që ndahet? Besoj e zbuluat. Dhe ajo është pikërisht në shportën ku kemi fjalët që ndahen në fund të reshtit. Kemi dy rrokje dhe mund të ndahet lehtësisht në fund të reshtit. Fjala banane, si mendoni? Edhe në këtë rast, besoj e zbuloni lehtë që është një fjalë që vendoset në shportën që ndahet në fund të reshtit. Vazhdoj me fjalën tjetër. Shes. Po këtu. Shumë e thjesht për t'u gjetur, kjo është një fjalë një rrokëshe dhe një nga rregullat thoshte, fjalët një rrokëshe nuk i ndajmë. Atëherë kemi pikërisht në shportën e parë. Kemi fjalën shtëpi. Mendohuni se cili nga ju mund të provojë ta ndajë dhe të shikojë që ajo vendoset pikërisht në shportën ku fjalët ndahen. Vazhdoj me fjalën e radhës. Lexoj. E provojmë. Se cili bën me mend mënyrën si mund të ndaj fjallën ledzoj. Dhe në këtë rast e kemi përsëri në shportën e fjallëve që ndahen. Po ashtu, kemi fjallën gjel. Çfarë fjallë është kjo? Fjallë një rokshe. Atëherë, e thjesht për të zbuluar, që ndodhet në shportën e parë, tek fjallët që nuk mund të ndajmë në fund të reshtit. Po ashtu, kemi fjallën punëtor. Pikërisht, kjo fjalë, duke patur shumë rrokje, rastin ton 3 rrokje, është një fjalë që ndahet në fund të reshtit. Fjala libër. E lehtë për t'u gjetur dhe për t'u zbuluar që ndodhet përsëri
në shporton e dytë, aty ku kemi fjalët që ndahen në fund të reshtit. Fjalën hap. Fjala hap, përsërisht një fjalë një rrokshe, edhe këtë ne nuk mund ta ndajmë dhe e vendosim në shporton e parë. Fjalën posta. Shpejt e kuptojmë që ne mund të bëjmë një ndarje të saj në rrokje dhe është lehtësisht për t'u vendosur në shporton ku fjalët ndahen. Po ashtu, kemi fjalën top. Fjala top, në këtë rast është një rrokshe dhe vendoset në shporton e parë, tek fjalët që nuk ndahen. Kemi fjalën era. Po kjo është një fjalë dy rrokshe, por çfarë ndodh nëse e ndajmë atë në rrokje? Kuptojmë që rrokja e saj është një shkronjë vetme dhe ne kemi thënë që një nga rregullat për të ndarë fjalët në fund të reshtit është pikërisht që nuk mund të lëmë një shkronjë të vetme. Atëherë fjala era përsëri vendoset në shporton e parë ku nuk ndahen fjalët në fund të reshtit. Fjala mandarinë, një fjalë gjatë, kemi me katër rrokje, më një herë na shkon në mendje që kjo është një fjalë që ndahet lehtësisht në fund të reshtit. Dhe, së fundmi, kemi fjalën vend. Po kjo, një fjalë, një rrokshe, dhe po ashtu, kemi zbuluar që vendosim në shporton e fjalëve që nuk ndahen. Në këtë mënyrë, ju mund të veproni për të bërë prova me fjalë të ndryshme, të gruponi në njërën anë fjalët që nuk i ndajmë në fund të reshtit, dhe të anën tjetër fjalët që i ndajmë në fund të reshtit. Detyra që kam menduar sot për ju, është gjej disa fjalë 4-5 rrokëshe dhe ndaj në fund të reshtit sipas dëshirës. Një nga fjalët që do të ishte shumë interesante për t'u gjetur se si ndahet në fund të reshtit është enciklopedia. Në këtë rast kjo ka shumë rrokje, por ka dhe shumë mënyra për ta ndarë atë në fund të reshtit. Unë ju kam vënë një kusht, 4 dhe 5 rrokëshe, kështu që kujdes. Zbuloni rreth jush në mjedisin tuaj apo kudo dhe në libra që ju lexoni fjalë të tilla. Provoni t'i ndani ato duke mbajtur në vëmendje gjithmonë rregullat që diskutuam sot në temën tonë të mësimit. Ju uroj punë të mbarë dhe suksese. Do të rishihemi përsëri në orën tjetër. Miru pafshim.